Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Jon greva e arsimtarve në Maqedoninë e Veriut, duket si thirrjet e ministrit të arsimit për ndërprerjet e grevës nuk kanë dhënë ende rezultat. Në ditën e 5 të grevës nuk pritet ndërprerja e saj. Jeton Shaqiri tha se prioritet është kthimi i nxënësve në shkollë, ndërsa premtoi rritje pagash, por pa specifikuar se sa. Bëhet fjalë për dinjitet dhe ne duhet të vlerësojmë punën e të gjithë mësuesve. Nëse vlerësimin e kthejmë në përqindje dhe situatën në shifra dhe e lidhim atë me numër, pajtohemi apo jo, greva do të vazhdojë sërish dhe nuk do të ketë mësim derisa të arrijmë numër të caktuar. Tha ministri arsimit, edhe kryetari i sindikatës tha se po përpiqemi për të njëjtin qëllim, por lëvizim në mënyra të ndryshme. Jakim Nedelkov i bëri thirrje qeverisë dhe ministrave të ofrojnë diçka reale, pasi çdo propozim do të shqyrtohet gjatë fundjavës tek antarësia për të marrë më pas vendim. Bordi i drejtorëve të postës së Maqedonisë u ka ofruar sindikatave nga 1 qershori i këtij viti rritje lineare prej 3000 dinarësh të pagave të 1700 punëtorëve ndaj pjesës operative si punonjës në sportel ose postier. Ndërsa nga 1 gushti fillon rritja ndaj në punësve administrativ në këtë shoqëri aksionere në pronësi shtetërore. Pas dorëzimit zyrtar të propozimit do të shqyrtohet nga bordet sindikale do të përgatisin marrëveshje dhe nëse oferta pranohet dhe nënshkruhet marrëveshja, greva do të ndërpritet, informoi kryetari i sindikatës së postës së Maqedonisë Donis Borov Velikdanov në një konferencë të përbashkët për shtyp me anëtarët e bordit dhe drejtorin e përgjithshëm. Çmimet e ushqimeve dhe burimeve të energjisë do të vazhdojnë të rriten. Borxhi publik i vendit do të arrijë në 63.5% të prodhimit bruto vendor, ndërsa hendeku buxhetor do të zgjerohet. Ministri i Financave Fatmir Besimi tha se shenjat e para flasin për stagflacion, konkretisht se rritja ekonomike e vendit është duke ngadalësuar, kurse në anën tjetër norma inflacionit rritet. Për krimin e masave të reja për ndihmë do të shkurtohen projektet kapitale dhe shpenzimet jo produktive. Pas një muaji pritet lëshimi i eurobondit, por për moment normat e interesit janë të larta, shprehet Besimi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Bullgaria kërkon nga Maqedonia respektimin e të drejtave të qytetarëve të saj. Integrimi evropian i vendeve të Ballkanit perëndimor ishte tema kryesore bisedës telefonike mes presidentit bullgar Rumen Radev dhe homologut e tij gjerman Frank Walter Steinmeier. Nga kabineti presidentit bullgar njoftojnë se në bisedë Radev theksoi se është në interes të stabilitetit të Evropës së Bashkuar që çdo vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian të respektojë vlerat evropiane që kanë të bëjnë me të drejtat e qytetarëve të saj, duke theksuar se Bullgaria pret rezultate nga Republika e Maqedonisë së Veriut për këtë çështje përpara se të japin pëlqimin për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Rumania kundërshton ndarjen e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria në procesin e çeljes së negociatave. Ministri i Jashtëm i Rumanisë në një takim me ministrin Bujar Osmani nga Shkupi tha se nuk do të pranojnë ndarjen e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në rrugën e tyre drejt Bashkimit Evropian. Rumania është mbështetës i fortë i Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Lufta në Ukrainë tregon se sa e rëndësishme është integrimi evropian si garantues i fuqishëm për të gjithë kontinentin, tha Bogdan Aurescu. Sipas tij është e rëndësishme të gjendet një zgjidhje sa më shpejt që të jetë mundur për fillimin e negociatave me dy vendet së bashku. Kryeministri Rama deklaroi gjatë vizitës së tij në Gjermani se nëse nuk marrin edhe këtë qershor dritën e gjelbër për çeljen e negociatave do të kërkojnë ndarjen nga Maqedonia e Veriut në këtë proces. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.